Përshëndetje të dashur, si gjithmonë abesinjus. Unë edhe sot kam pranë Aleksën për të vazhduar ushtrimet për ditën e sotme. Je vajzë shëmbullore. Sot do lodhemi pak. Do bëjmë disa ushtrime më tepër kardio. Kardio do me thënë vrapim në vend, ushtrime, lëvizje. Bravo. Është e përgatitur. Fillojmë. Këtu, vrapim. Vazhdoj, më avash, më avash, këtu, këtu, me ritmin tim, avash, më avash zemë, vazhdoj. Ushtrimi ulem e këtu, i shpet, vrapim i shpet, bravo! Vrapim, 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 vrapim. Fillojmë, Aleksia, grushtim, këtu, këtu, pak, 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 jaj shumë, këtu, para. Vazhdojmë, gjunjët, këtu. Vazhdojmë, 30 sekonda, vazhdojmë, bajmë ritmin, kokën para. Vazhdojmë, qetësojmë, vrap, këtu, këtu. Rregullojmë frymarrjen. Si kemi thënë? Si është frymarrja? Marrim me hund. Bravo, vazhdojmë. Opa, si që jemi? Duart para, ansore. 1, 2, bashkojmë. Duart para. 1, 2, bashkojmë. Bravo. 1, 2, afrohemi. 1, 2, 30 sekonda. Bravo, duart para. Duart para. Vazhdojmë. 30 sekonda. Vazhdojmë. Bravo, Aleksa. Vazhdojmë. Hop, vrap. Let, marim frym. Me und. Bravo. Vazhdojmë. Tani, ushtrimi fundit. I setit që ne jemi duke vazhduar, si që jemi, hapemi, ulemi pak, qojemi. Vazhdo, hapu, ulu, qojemi. A vazhështu i mëndishmu, si që jemi duart para. Hapemi me këmpë, hapemi me këmpë, ulemi, bashkojmë këmpët bashkë. Hape, ulu, bashkojmë këmpët, vazhdo. Ulemi, bashkojmë. Si që jemi, duart para, ansore, 1, 2, bashkojmë, duart para, 1, 2, bashkojmë, bravo, 1, 2, afrohemi, 1, 2, 30 sekonda, bravo, duart para, duart para, vazhdojmë, 30 sekonda, vazhdojmë. Bravo, Aleksa. Vazhdojmë, hop, vrap. Let, marim frym, me und. Bravo. Vazhdojmë. Tani, ushtrimi i fundit, i setit që ne jemi duke vazhduar, si që jemi, hapemi, ulemi pak, qojmë. Vazhdo, hapu, ulu, qojmë. A vazhështu i mëndishmu, si që jemi duart para. Hapemi me këmpë, hapemi me këmpë, ulemi, bashkojmë këmbët bashkë. Hape, ulu, bashkojmë këmbët, vazhdo. Ulemi, bashkojmë. Hapemi, ulemi, bashkojmë këmbët, vazhdo. Ulemi, bravo. Qetësohemi. Qetësohemi gati për 30 sekonda. Relaksohemi, marim frym. Fillojmë. Këtu, vrapim. Vazhdojmë. Më avash, më avash. Këtu, këtu, me ritmin tim. Me ritmin tim, avash. Më avash zemë. Vazhdojmë.
Ushtrimi ulem e këtu, i shpejt, vrapim i shpejt. Bravo! Vrapim, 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 vrapim. Tani fillojmë ushtrimin e fundit. Këto ushtrimet, ose më saktë shloj, që mund ta bëjmë me fëmijët bashkë ose me prindrit. Do bëjmë në shtëpi këtë lojën që unë e kam parë, këto janë ushtrimet ose lojë që ti e ke bërë me vllajin. Po. Në shtëpi, po. Me shishe të mëdha. Me shishe të mëdha e ke bërë? Me shishe të vogla. Po, se unë aty të kam parë ty, të Instagrami. Bravo. Kjo ishte edhe për sot, shpresoj që të gjithë fëmijët jenë arktuar aty bashkë me prindrit, ose me gjyshit, ose me vlezrit, me motrat. Faleminderit, shikohemi nesër në ABC News.